Mirëmbrëma miq të News 24 dhe mirëserdhët si çdo të dielën në programin Sport News Plus. Do të jemi së bashku me Muad Aljanën dhe një panel prej ekspertësh për të diskutuar për ndeshjet e javës së 19 të Superligës. Pritja si ka ardhur fundi, ndaj është rikthyer në fushën e lojës kampionati, duke na sjellë dhe na dhuruar vërtet shumë gola dhe ndeshje shumë interesante, të cilat menjëherë regjia do të na servirë dhe tabelën e renditjes dhe rezultatet e javës së 19. I hedhim një sy në ndeshjen e të premte Skënderbeu priti Partizanin, një rezultat 0-1 në favor të skuadrës së të kuqve. Kuksi u ndali garën me kryesuesi duke barazuar kundër Laçit, ndërkohë luftëtari përballë Kastriotit ishte një ndeshje me shumë gola, 1-5 rezultati. Tirana fitoi me Kamzën 4-1 dhe një barazim tjetër prodhoi ndeshja ndërmjet Teutës dhe Flamurtarit në rezultatin 1-1. Ndërkohë i hedhim dhe një sy menjëherë tabelës së renditjes. Kryeson Partizani i pari në kuotën e 40 pikve, i ndjekur nga Kuksi i vendit të dytë me 35 pik, Teuta pozicionohet në vendin e tretë me 34 pik, i ndjekur nga Laçi në vendin e katërt me 31 pik, kemi një zhvendosje të Skënderbeut në vend të 5 dhe Flamurtari në vend të 6 dhe tabela mbyllet me luftëtarin Kamzën dhe Kastriotin. Unë me njëherë do prezentoj dhe të ftuarit që kam sot në studio, profesor përshëndetja, Agim Canaj, mirëmbrëma mirëserdhët, Ledio Pano, mirëmbrëma mirëserdhët, dhe kam knajsin të kem të ftuar, profesor Artan Murgjyshin, mirëserdhët sërish, profesor. Faleminderit, mirëmbrëma. Në fakt, pare se të kalujem tek futbolli luajtur, ne sigurisht do t'i kushtojmë një hapsirë dhe një ish legjente të Dinamos dhe futbolit shqiptar, ndarjes nga jeta të Vasilat që Zërit, i cili ka dhe një kontribut shumë të madhë në futbolin shqiptar, të gjithë ju e njihni, ndaj dua të ndaj edhe një opinion të shkurtër, ju profesor mund të abëni më mirë. Mendoj që është një nga figurat më të shqura të Dinamos dhe të futbolit shqiptar, ka qenë një nga futbolistat më virtuoz të kampionatit shqiptar ndër vite, një futbolist me nivel shumë të lartë, teknik, i cili dhuron të e spektakl dhe pa dyshim ka pasur një tifozlik shumë të math në gjithë Shqiprin, një njeri shumë i thjesht, një njeri shumë komunikus, i cili edhe në mbasi la futbolin, kontriboj shumë për futbolin dhe kombëtar, po gjithashtu është ka qenë një njeri shumë aktiv në Federatën Shqiptare të Futbolit. Në vjen shumë keq, sepse iku një futbolist i niveleve të larta, një njeri shumë i mirë në kuptimin e gjërë të fjales, familjar, shok, dhe një njeri i cili me kontributin e ti do të ngellet një figure pa arushme, pavarësisht se u nda në një moshë të re, dhimbja shumë e madhe. Unë shkova dhe pash nga afër të gjithë veprimtarin edhe mbas ndarjes nga jeta dhe mendoj që shumë njerëz e kujtonin me shumë nostalgji figurën e tij, cilësitë që ai pati, kontributin e madh që dha dhe njëherë i shpreh ngushëllimet familjes e cila humbi një njeri shumë të mirë i cili dha një kontribut shumë të madh dhe mendoj që nuk gjej dot më fjalë tjetër më të mirë sepse ky njeri e meritonte çdo gjë që un thash, por edhe ndonjë gjë që mund ta kem harruar. Profesor, Vasilaj Zëri ka qenë pjesë e Dinamos së dikurshme që i mungon shumë futbollit shqiptar. Ju tashmë jeni pjesë. Patjetër është një ndër figurat jo vetëm Dinamos, por gjithë futbollit kombëtar dhe humbja e tij është një humbje e madhe për të gjithë. Ne që e kemi njohur nga afër, që kemi punuar me të, në kam pasur fatin dhe nderin ta kem dhe trajner, dhe po mbi të gjitha për pas atyre që tha dhe Gimi, sepse bashkë kemi njohur dhe kemi jetuar me atë dhe nga afër, është një, përveç se një figurë dhe një legjendë e futbollit, ka qenë njëri shumë pozitiv që i transmetonte vetëm mirësi, vetëm dashuri dhe nuk gjej fjalë për të ngushëlluar dhe për të shprehur dhimbjen dhe familjarëve të tij. Që kanë humbur njeriun e tyre të dashur, është një humbje e madhe për gjithë sportin tonë, siç thash, dhe po kështu është jeta, atëherë nuk e, ai luftoi edhe me këtë smundje, kishte kohë që po luftonte me smundjen, nuk e arriti t'ia dilte dot, por gjithsesi humbëm një njeri, sporti jonë ka humbur njeri shumë të dashur dhe që ka rezatuar gjithmonë mirësi me sjelljen e tij, jo vetëm si futbollist, por edhe si njeri jashtëzakonisht pozitiv. Ledjo, një tjetër figurë që i largohet futbollit shqiptar, është një humbje për të gjithë, po sigurisht futbollit shqiptar e ndjen. Në rast parë është humbje për futbollin, sepse u largua një nga
virtuozët e topit, një futbolist i cili unë nuk kam pas shansin të luaj, por mbaj mend nga ndeshjet Partizani Dinamo që dikur u fliste për dyshen Kastriot Hysi dhe Laj Zëri. Më thonë ishte një dyshe, një dy luftim shumë i bukur që shumë sportdash se kujtojnë. Në radhë të parë, unë e njohë si një nga talentet që vetëm ai dinte të triblonte në mënyrat e tij. Një lojtar shumë teknik, i fort, por në radhë të parë një njeri shumë i mirë. Llaçi, siç i thoshim ne, do të mbetet në kujtesën tonë si një njeri shumë i mirë, por edhe një futbollist virtuoz. Nuk mund të rinim pa ja kushtuar dhe dedikuar këtë hapësirë të Sport News Plus një legjendë të futbollit, siç ka qenë Vasil Laç Zëri, dhe një herë ngushëllime familjarëve. Ne do të kalojmë tani tek futbolli i luajtur, duke qenë se jemi në javën e 19 të Superligës, do ta nisim sipas kronologjisë së takimeve, por edhe ishte edhe ndeshja më kryesore. Skënderbeu përball Partizanit dhe fitoria 0-1 e të Kuqjve të kryeqytetit. Shohim kronikën. E treta e vërteta, Partizani thyen për herë të parë Skënderbeun këtë sezon, për më tepër në fortesën e tij, duke u konfirmuar jo vetëm si kryesues, por dhe si favorit për të fituar titullin kampion. Kryeqytetësit kapën Korçarët në ditën e tyre më të keqe, japin shan në minutën e tretë me golin e Malës. Në fund i kapin mate duke shkaktuar humbjen e 5 radhazi. Vetëm një mrekulli mund të bëjë që Skënderbeu të qëndrojë në valle për objektiva të rëndësishëm, por mrekullit në futboll ndodhin në radhë. Kjo pa qartë dhe në këtë sfidë, ku rezultati mund të ishte edhe më i thellë, nëse në Port nuk do të ishte Aldo Teqa. Partizani lë pas pikpyetjet e merkatos, ku si gjithnjë, ata që i zgjidhin Hadhen Gegës janë po mes fushorët. Me shumë mungesave dhe lojtarëve të pafederuar, Shehi e kishte të vështirë të gjithë një formacion konkurues, dhe kjo pa qartë që në minutat e para, ku ata që përpoqën të kërcënonin Portin e Partizanit ishin dy mbrojtës i Vangjelit dhe Radhas. Në aksionin e parë, në zbritjen e parë, Partizani ndëshkoi Skënderbeun me një aksion perfekt. Asani hodhi në zonë një kros të bukur me malin që goditi me një herë duke kaluar Partizan në avantazh. Mungesa e një bomberi tek Partizani u pa qartë në fundin e pjesës së parë, teksa Lucas Cardozo shpërdoroi një rast të pastër i vetëm përballë portierit. Si gjithnjë një sfidë Skënderbeu Partizani nuk mungojnë rastet e diskutueshme. I tillë ishte edhe kyja Asanit në minutën e 52, teksa pengua nga Bruno Dita. Fillimisht gjyqtari i takimit akordoi faul në limitet e zonës, por më pas ansori sinjalizoi për 11 metrash. Teqë mbajti Skënderbeu në lojë duke devijuar në këndor ekzekutimin e Bruno Talushit. Për Partizanin kjo do të ishte një transfer perfekte, por Gega humbi shërbimet e Arditidës, i cili u largua me barel nga fusha lojës. Ndërsa në fund mendoi edhe një herë Lorenz Trashi për të prishur festën, teksa u ndëshkua me karton të kuq. Për te këtyre dy detajeve, trepish në Korçë ka gjithnjë një shije të veçantë. Ledio, po vazhdojnë të mbajnë gjunjët Partizanit? Mirë, presidenti gjithë i tha, nga shkurti tha, i bingë gjunjët, shu që deri tani jemi në regu. Ishte një tre pikësh me shumë vlera për Partizanin, nda një rivali direkt për titull. Sigurisht që Skënderbeu tani duhet mendoj që të futet në kaqen e ekipeve pretendente për ndeshjet e Europës, ndërsa Partizani të vazhdoj këtë lojt bukur që zhvilloj në Korçë edhe me ekipet e tjera. Sigurisht që unë prisja diçka pak më ndryshe për Partizani, por që e rëndësishme për mu janë tre pikët në një fushë shumë të vështirë, nda një kundështari shumë të mirë, i cili zhvilloj shumë volum, por që mungesa e shumë lojtarve në të formacionit, por edhe largimet e ndryshme që janë kanë ndodhur tek Skënderbeu, bën atë që Skënderbeu mos jetë më ai Skënderbeu që ne jemi mësuar ta shohim në vitet e kaluara. Partizani tregoi që është një ekip solid, në radhë parë sundon grupi dhe jo lojtarët e veçantë, dhe sigurisht që do doja që të kishte një sulmus të paktën në këtë fazë që është
për kontratat, kishte marrë një futbollist të paktën të cilët duhet të jepte pak më tepër besim në goditjet e portës, por që Partizani vazhdon dhe tregon me ata lojtarë që zhvilloi edhe dy fazat e parë, tregoi që është një ekip solid, një ekip i cili është vështirë ta mundësh. Të paktën taktikisht luan shumë mirë, është e vështirë ti shënosh gol, por që ajo minusi që ne kemi thënë, kemi kaq kohë që flasim, ajo mungesa e lojtarit sulmues për të shënuar është evident. E kishit një sulmues, po e mori Tauta. Shansi i fundit që dukej të paktën. Kishim një sulmues, atë nuk e kinim, e mori Tauta sepse u tregua më e gatshme, më e shpejtë, sigurisht që ndoshta neve nuk na bënte punë, por që të paktën të merrnim një lojtar tjetër, një lojtar më të mirë se sa ai që iku ke Tauta. Meritet të shpejta në shënim, po meritet me të avasta për të afruar lojtarëse. Edhe Kuksi u tregua i shpejt, edhe Tauta i shpejt. Ndoshta lëvizjet klubi do t'i bëjë të matura, mos bëj lëvizje të gabuara. Kështu që nga një anë është mirë, nga një anë tjetër është vështirë të gjesh këtë periudhë. Gjithë dy lojtarë që ishin treg, që mendoj unë që mund të ishin pranueshëm për Partizanin, të dy u treguan rivalet më të shpejt, edhe Shkurta, edhe Bushiç. Mund të ishin efikas. Gabimi ishte ke Shkurta, sepse mua më pëlqente, por edhe ndoshta edhe lojës Partizanit Shkurta i mund të përshtatej më shpejt. Ndërsa Bushiç është tjetër stil lojtari, megjithatë është shumë lojtari mirë, është shumë sulmues i mirë, ka treguar në gjithë ato vite që luan nëpër ekipe të ndryshme, por që jo gjithmonë ndodh ajo që do, kështu që të shohim. Profesor, kampionati është ende i gjatë, po fakti që Partizani mundi në këtë transfer dhe kundër një rivali direkt siç është Skënderbeu, a tregon, është një tregues i fortë që mendoj që Partizani ishte me atë që shfaqi në fushën e lojës, ishte ai Partizan që mbylli dy fazat e para, luajti me të njëjtën lojë, me të njëjtën vendosje, vetëm pati dy ndryshime në pikat të caktuara, një në mes fush dhe një në majt sulmit, bëri të njëjtën lojë, luajti shumë mirë në fazën mbrojtëse, arriti që të penetrojë mirë në linjat anësore. Por të gjitha ato raste që krijoi, e kishte të vështirë që të shënonte paktën golin e dytë që ta mbyllte ndeshjen. Megjithatë, nëse do të hyjmë në një analizë teknike, do të thoshe që Partizani luajti me Skënderbeun më të dobët të këtyre 7 viteve, sepse një Skënderbej që në letër akoma luan me kartën e fanellës, por në fushë luan me psikologjin e kaluar, por që nuk e mbajnë gjunjit në aspektet saktuara. Më dhe është një Skënderbej që në këto 5 javë, pavarësi se ka umbur, prap vazhdon që të luaj me një mënyrë loje, por kjo loj nuk e qonë asë gjekundi, sepse lë shumë apsira mbrapa, e ka shumë të vështirë që të penetroj për të goditur portën, dhe këte e pam shumë qartë në këtë ndeshje, pam një Skënderbej që ishte shumë e avash në kra, ishte shumë e nga dartë në ndërtimin e aksioneve, dhe kjo e kaloi në një tension psikologjike cila e umbi të gjithë duke lënë apsira të pafundme, që Partizani në momente i shfrytëzoi, por në disa momente nuk i shfrytëzoi, ishte me një ide të qartë që këtë rezultat që arriti që në minutën e tretë ta managjonte, dhe kjo ishte ideja, mund të sakrifikonte më shumë, lojtarët e vetë duhet të bënin diçka më tepër për ta mbyllur ndeshjen më përpara, por e shoh që Partizani e ka të vështirë që të bëjë më shumë se një gol, dhe kjo të paktën ishte në aspektin moral, ishte një 3 pikë shumë i vlefshëm, sepse është një kampionat që në qoftë se ti do të marrësh 3 pikë, je i bindur që rivalët e tu do të kenë të vështirë, sepse është një kampionat që ka të reguar një rivalitet shumë të madhë, këto e të reguan dhe ndeshjet që umbyllën bas Partizani Skënderbeut, me gjitha të Partizani mori një 3 pikë shumë të vlefshëm për ecurinë, sepse kjo jep qetësinë për të vazhduar rrugën, edhe në qoftë se do të mund të bëjnë një gabim rrugës që do të jetë
evident, sepse të gjithë ndeshjet do të jenë të vështira, ne e pam dhe sot që patëm rezultate befasuese, dhe kjo për vetë faktin, sepse si skuadra e fundit, Kastrioti, ashtu si dhe Partizani, e ka të vështirë në ndeshje direkte, dhe them që me kalimin e ndeshjeve, kampionati do të bëhet shumë e vështirë, dhe gjërat mund të jenë shumë të komplikuara. Edhe në momentin që ti mund të humbësh një tre pikësh, atëre edhe rivali jot mund mos fitoj. Prandaj, situatat janë gjithmonë të shtrënguara dhe lufta do të jetë e hapur deri në fund, të paktën për 3-4 skuadrat e kreu. Në vazhdim të asaj që tha profesor Çanaj, ne nxjerrim dhe statistikat e Partizanit, që të regojnë për një Partizan në shifra krasuar me sezonin e shkuar, që ka diferencë edhe në fitore, dhe në gola, dhe në pikë. Se e thatë pak më parë, profesor, që e ka pak të vështirë të shënoj Partizani. Profesor Mërgjyshi, statistikat të regojnë që... Statistikat flasin për një rritje të konsiderushme. Vërtet diferencë shumë e madhe. Dhe jo pa... Në sajtë tyre statistikave, Partizani dhe kryeson me merit të shi Superligën, dhe mund themi që kjo javë e parë e rifillimit të kampionatit ka folur më shumë për Partizanin, sepse dhe rivalet e Partizanit u ndalën në barazime dhe nga diferenca ishte me 3 pikë, shkoi 5 pikë nga ndjekësi më i afërt dhe të gjithë rivalet e tjerë u stopuan me barazime dhe për këtë është një hap edhe psikologjik më në avantazh Partizanit, gjithashtu një hap po në avantazh Partizanit besoj është dhe është fitoria e parë në këtë kampionat Krashtisë Skënderbeut, që është një rival i drejtë për drejtë për Partizanin, por edhe që nuk e kishte arritur ta mundte në këtë kampionat, por edhe në të kaluarën nuk ka pasur një ecuri pozitive në ndeshje direkte dhe ky është prapë një avantazh që shkon në favor të Partizanit. Gjithsesi, për sa i përket mënyrës se si u paraqit në fush, nuk mund të themi tash që ai që fiton nuk mund gjykohet, por Partizani, ashtu si tha dhe Gimi, që gjeti një Skënderbe të dobët për moment, jo të dobët në krahasim me Skënderbeun që ne jemi mësuar të shohim, do të thonë një Skënderbeu më i dobët i këtyre viteve të fundit, për pasojat e të problemeve dhe mungesave që kishte edhe për këtë ndeshje dhe ndërkohë na ndihmon dhe regjia me statistikat e skuadrës së Skënderbeut që ndihmojnë këtë që po diskuton profesor Mërgjyshi, ja ku i kemi. Dhe unë mendoj që Partizani duhet kishte shfrytzuar më mirë këtë moment, duke qenë se edhe shënoi që në minutat e para, ajo e menaxhoi ndeshjen, nuk është se i la shumë mundësi Skënderbeut për ta rrezikuar, por nga ana tjetër duhet ta kishte mbyllur ndeshjen për të sepse Skënderbeu u hap dhe kishte shumë defekte qoftë në linjat anësore, por qoftë në qendër të mbrojtjes dhe Partizani me cilësitë e lojtarëve që ka, mund ta kishte shfrytzuar më mirë për të mbyllur ndeshjen sepse ndeshjet nganjëherë ndodhin dhe aksidente dhe mund të ndihte edhe një barazim që në fund pasaj do t'i kushtonte shtrenjtë për mënyrën se si u paraqit në skuadrat në fush. Gjithsesi Partizani pati disa ndryshime të vogla si shtatë gimi, jo në mënyrën e lojës sepse ka po të njëjtën përmbajtjen lojë, pra 4-2-3-1-shin, por një risi e trajnerit Gjeka ishte vendosja Tandës përpara me dyshe me Telushin dhe futja e lojtarit të ri Rexhepi që ka rënë nga kampionati Maqedoni dhe Cardozo që ishte në maj të sulmit, që pozicion që përpara e ka mbuluar Bardhi, por që Cardozo nuk është se ka një kondicion më të mirë se Bardhi, por është më i saktë në mbajtjen e topit dhe është më i thjeshtë për mënyrën e lojës, se ndahet më shpejt nga topi dhe jep më shumë frymarrje dhe pika pasimi për lojtarët e tjerë. Po, kam edhe më, kurse Bardhi lëviz në të gjitha linjën e sulmit. Pra, këto janë dy risit që bëri Partizani për të ndeshje, gjithsesi forca kryesore e Partizanit mendoj që është grupi, e ka menaxhuar mirë nga fillimi i kampionatit deri tani, jo pa qëllim, jo pa merit është në vendin e parë, dhe është gjithë kjo është një saj e punës dhe besoj menaxhimit mirë që i ka bërë dhe stafi teknik skuadrës. Pa i mohuar asgjë Partizanit dhe të gjitha fitoreve që ka arritur, Ledjo, a mendon që është pak herët për ta vullosur që Partizani është vërtet një skuadër shumë e fortë dhe pretendente kryesore për titull, duke qenë se kjo fitore erdhi si e parë në përballjen me Skënderbeun. Dhe mos ndoshta duhet të themi që ishte Skënderbeu që ja bëri pak më të lehtë skuadrës së Partizanit. Partizani ka treguar këto dy fazat e para për edhe ndeshjen e parë të fazës tretë të njëjtin ritëm. Ka të njëjtën përgatitje të vazhdojnë në përgatitje për ndeshje, pra çdo ndeshje e ka marrë secilën vetë
Dhe normalisht që Partizani është ekipi kryesor për të fituar titullin, sepse është dhe 5 pikë para. Sigurisht që nuk janë shumë 5 pikë për ndeshjet që kanë mbetur, por që jep një siguri të paktën për të sheduar edhe në ndonjë ndeshje, për shembull ndaj rivaleve Kuksit apo Teutës që po tregojnë rritjen lojën e tyre, që kanë marrë lojtarë shumë të mirë dhe do të shohim se si do të se çfarë do të tregojnë. Megjithatë Partizani është në një ritëm që e mbylli edhe fazën e parë dhe kjo është gjë e mirë, sepse kemi parë që ekipet mbas fazës përgatitore vinë dhe kanë një luhatje, por që fitoria në Korçë tregoi që Partizani jo vetëm që nuk ka luhatje, po ka rritje në lojën e saj, në mentalitetin e të luajturit futboll, pra nuk ka ndryshuar nga ai Partizan i dy fazave të para, është një Partizan që taktikisht luan shumë mirë, është e vështirë ti shënosh, ka vështirësi për të shënuar, por loja në grup dhe treshja Malaj, Asani edhe Bardhi është treshja kryesore e ekipit, pa haruar dhe 2-3 element Hoxha, Trashi apo Telushi, të cilët janë shtylla e ekipit dhe tregojnë që janë të etur për të fituar ndeshjet dhe për të shkuar për titullin kampion. Mirë, i lumtur pas këtij takimi ishte sigurisht dhe trajneri Skënder Gega, shohim deklaratën e tij. Po s'kemi vetëm Skënderbeun kundërshtar. Unë besoj se çdo ekip që është mas nesh ka qëllimet e veta. Është 17 nesh, 17 nesh janë të gjitha sfida. Kështu që besoj kampionati nuk është prish, kampionati vazhdon, pak me diferenca, po ky kampionat është shumë i ngjeshur dhe me dy humbje, me dy performanca të dobta mund të ndryshojnë edhe radhën. Vazhdon të jetë i balancuar Gega. Në deklaratat e tij, thotë kemi përpara 17 ndeshje që nga java e parë deri më tani se ka përmendur asnjë moment titullin. Është shumë normale që një trajner që mendon që objektivi përfundimtar është marrja e kampionatit, është gjithmonë i kujdesshëm dhe kjo e ka bërë që të jetë shumë racional edhe në fush, edhe në të folur, sepse është Gega dhe çdo trajner tjetër kur je në maj është e logjikshme që je njeriu që do goditesh më shumë në çdo gjë, edhe si skuadër, edhe si individ. Gega ka arritur që me qetësinë e tij, edhe kur fiton, por edhe kur humb, është i njëjti në mënyrën e komunikimit dhe kjo është një gjë shumë pozitive për të shprehur te skuadra, te drejtuesit, që ne pavarësisht se morim një goditje ose fituam një ndeshje, ne nuk kemi as eufori, as të goditemi psikologjikisht, lufta vazhdon, është e hapur, betejat janë beteja sa më e afërt, ndeshja e radhës. Dhe mendoje përmendi shumë mirë, për mua janë 17 ndeshje, pra çdo ndeshje është një betejë më vete, por ajo që unë konstatoj të ekipi Partizanit, kuptohet që ka një grup shumë të populluar me lojtarë të njëjtë. Dhe kjo bilej i ka futur edhe drejtuesit në një ngërç psikologjik, sepse duhet të heqësh 2-3 në pozicione të njëjta që të marrësh një lojtar shumë të mirë. Partizani ka nevojë për një sulmues që të bëj diferencën. Sepse ardha e Cardozos edhe vendosja në një rol të ri i dha dhe një lojtar, pra është një blerje e re nga dëmtimi. Është një lojtar që ka aftësi dhe këtë e tregoi dhe mendoj që mbase nuk ishte për të ndëruar në mendimin tim. Por edhe situata e tij, dëmtimet që ka pasur, nuk ka qenë 100%, por trajneri ka besuar që ky është një lojtar që i duhet skuadrës, lojtar që e tham këtu të tre, lojtar që ka një teknik shumë të mirë, ditë pasoj, ditë të hyrë në bashkëpunim, që Partizani nuk e ka pasur, edhe Mensa, edhe Bardhi janë lojtar që nuk janë të atij pozicioni, por janë futur në pozicione, jo naturale, por që janë lojtarë që kërkojnë zonën, kurse Cardozo është një lojtarë që të rriqet dhe fut dy lojtarët anësorë që është shumë e rëndësishme në lojën sulmuese kur ti ndërton, kur ke edhe një skuadër si Skënderbeu që ka lojtarë shumë të rëndësishëm në brapa vi, dhe mendoj që është një frymarrje për Partizanin, edhe është një lojtarë që i ka ardhur rishtas që mund të ndihmoj Partizanin.
por në fund fundit një lojtar që do ta nxjerrë në situatë Partizani akoma nuk e ka zgjidh. Mos harojmë që në 3 ndeshjet që kaluan të vitit kaluar, Partizani pati një ngërt shumë të madh, sepse ne kemi thënë që para në vinë e parë Partizani ka lojtar të ri, edhe nga ndonjë rezultat negativ ose nga dy barazime rresht, sepse gara shumë e ngjeshur, skuadrat në një gabim të afrojnë siç u afrua Kuksi dhe tensioni është shumë i madh dhe atëherë kur ti nuk zbulon një lojtar të nivele, ngelet peng më mbrapa në qoftë se do të ndodhë një gjë që ne se urojmë asnjë skuadre, po në futbol ndodhë, ne kemi provuar, edhe unë këtu që më shef, kanë bërë lëvizje edhe presidentat momentet caktuara dhe pa pyetur trajnerin, po në fund fundit ajo që mua më jep një farë drejte, që drejtusat e Partizanit kanë lënë çdo gjë në dorë të trajnerit, dhe kjo është gjëja më e mirë që kanë bërë në këto momente drejtusat e Partizanit, sepse një gjë që ishte pozitive, një gjë që ishte pozitive ishte që unë e kam fituar Bastin me lojtarin që futi në qendër të mbrojtjes, Recepin, sepse paraqitja e tij si herë e parë ishte shumë pozitive dhe kjo e bën optimist trajnerin kur ti merr një lojtar që ke besim dhe drejtuesat kanë besim te ty dhe kështu që është e ndërsjellët dhe kjo është gjëja më pozitive që Partizanin e kanë bërë që të jetë në këtë situatë. Vetëm për Recepin u fol që ishte edhe aprovuar nga trajneri, por nga ana tjetër ka pasur edhe lajme që është një lojtar që ka ardhur nga Amerika, por është Duka, për efekt Duka, ka qenë Ledjo mund ta di më mirë se problem. Është një lojtar shumë i mirë me fjalët e profesor Gegës. Paktën un me atë flas mos për ditë një herë dy ditë, kështu që edhe flasim për këto, më ka thënë që është lojtar shumë i mirë, por që nuk ka përgatitjen sepse ka qenë me i dëmtuar dhe me probleme. Por që ai është një besoj 10, një organizator shumë i mirë. Pash në Ajsa luajti ndaj në Antalya, në ndeshje miqësore dhe ishte një lojtar i cili dinte të luante me topin, dinte të fuste korridore, por nuk kishte përgatitjen e duhur fizike që do ta bënte të ndihmonte ekipin. Megjithatë ne presim ardhin e tij, ta shohim dhe fitimin e lojtarit dytë nga trajneri. Mirë, gjithsesi Gega duket i qetë. Fakti që dhe rinovoi kontratën, bëri një takim, një sfidë të rëndësishme dhe lojtarët ju përgjigjen në fushë, a mos ndoshta e gjithë kjo qetësi e tij është një përgjigje rreth krisjes, jo, është fjalë e madhe për të thënë, po paknajsive që u krijuan për merkaton. Paknajsi, sigurisht që çdo trajner dëshiron ata lojtar të cilët ka mundësi që një trajner mos doj lojtar të mirë, pra edhe aq më tepër që jenë vënd parë dhe kërkon lojtar sa më të mirë. Por janari nuk ka shumë fizuar. Përveç Kuksit asnjë skuadër nuk ka bërë goditje në mërkatë. Megjithatë, un besoj që e thash edhe më lart që drejtuesit e klubit nuk duan të bëjnë lëvizje të kota. Ndoshta atë lojtar që ta marrin të bëjë diferencën me ata lojtarë që ka, por që për pyetjen që ju bët, që Gega është i qetë, sigurisht që është i qetë, sepse dy ditë para ndeshës, unë kam biseduar me ta, jam ullur dhe ishte shumë i qetë, edhe për ndeshën kishte besim shumë të madhë, ashtu si që edhe unë kisha besim, që ekipit dhe të kalonte me sukses, ishte nga herët e pakta që unë kisha besim që Partizani do fiton të në Korç, duke parë edhe mungesa, duke parë edhe vështirësit që po kalon të Skënderbeu, por du të them që Neri ishte i qetë dhe besonte të këta djemë me stërvitjen që ata kishin zhvilluar në Antalya dhe me ndeshjet që kishin zhvilluar atje. Pra, do një emër për merkaton të përmëndi? Jo. Jo, të thëmë drejten jo, sepse merkato... Nuk i ndanë ka të gjitha sekretet, Ledjo, me të. Jo, i ndanë, sigurisht i ndanë, por që ajsa duhet i ndaj, problemi është që
Partizani prodhon lajm, kështu që nuk është të thonë që... Po edhe ne për atë lajmin. Kështu që në momentin e parë që do ketë diçka, media do ta marrin vesh të dytët. Të fundit. Mirë, diskutimi është ndryshe tek skuadra e klubit Korçar, do të ndjekim deklaratën e trajnerit Orges Shehi me një herë pas takimit, duket se kanë hequr dorët nga objektivat. Shojmë kronikën. Më pesja, mos marrë asë tipik, atoje që ndikojnë, por kurse si nuk duhet, të moment nuk duhet flasin për objektiva. Kjo skuadër, këta qëmë do të lënë të qetë, bjo më ingarkuar shumë, sepse punojnë mirë dhe aspekti psikologjik, pastaj i godet, duke thënë që dhe dalim kampion, dhe shkem të kavim të dhe të kavim atë. Do të thoja që edhe pas neshës i kam përgëzu për shpirtin e garës, për lojen, për djersën që hodhën në fush, pa përsi disa momente mund të ishim më të vëmëndshëm dhe mos të ndëshkonim, sepse për në futbol detajet e vogla bëjnë diferencën, por e thashë pak në parë do të me vazhdu të qetë pa i ngarkushëm. Duke t'i dorëzuar, trajner Orges Shehi? Po, 5 ndeshje rallës të gjithë dhe pa marë pikë është shumë për çdo skuadër, jo më për Skënderbeun që pretendoi që do të ishte skuadra që do të rivalizonte ose do të ishte kampione, dhe gjithsesi tash fanella është e rëndë për Skënderbeun dhe për lojtarët, po ato janë lojtarë të ri dhe ndoshta dhe siç e tha vetë Shehi që ky presion i ka rënduar dhe ato dhe përpos tyre gjëra nuk i lën dhe të shprehen mirë në fushën e lojës sepse ndjen një peshë të rënd të fanellës dhe 5 humbje janë goditur shumë. Dhe sidomos kjo humbja me Partizanin, sepse është një rinisje, vjen pas një periudhe pushimi ose stërvitje të ngarkuar, dhe nisën kampionatin me humbje dhe kjo i dëmton edhe më shumë akoma. Por unë e kam thënë dhe në këtë studio, kur kam qenë herë në fundit, që Skënderbeu besoj se në këtë kampionat nuk mund të shojë dot nga titulli kampion, sepse nuk e ka dhe organikën e plot dhe nuk ka dhe shumë oscilacione, dhe në lojë dhe në rezultate. Mas një nisjet mirë që i bëri kampionatit, në fazën e parë, që ishte në ndeshjet e para, ishte në vendin e parë, pastaj filloi zbritja, u filluan dhe problemet, jo dëmtimet, jo oscilacionet në lojë, dhe tani akoma më shumë është rënduar situata dhe është rënduar dhe gjendja psikologjike e lojtarëve. Dhe tani edhe stafi vetë ose drejtuesi po e pranon që lojtarët duhet lehen të qetë për të treguar atë që kanë dhe për të rritur gradualisht si skuadër, sepse në këtë edicion ato nuk besoj se mund të rivalizojnë për titull më. Sigurisht kemi parë që herët e tjera Skënderbeu ka bërë fazën mbretërore në Spanjë, në Portugali, sepse ka qenë pretendente për pra jashtë me ndeshje me ekipe dinjitoze. Si vjetë pam që bëri brenda në Shqipëri, nuk shkoi. Jo pa qëllime, kemi quajtur dhe sezoni dorëzimit. Ndoshta edhe ata e kuptojnë që nuk janë për kampion, ndoshta problemet e shumta që kanë, por edhe këto 5 humbjet e fundit, tregojnë që Skënderbeu nuk është ai Skënderbeu që ka qenë vitet e tjera. Po, profesor, se pas ke një koment të fundit. Kam një koment sepse Skënderbeu gjithmonë ka qenë një nga skuadrat më të mira të futbollit shqiptar në këto 7 vite, në të gjitha elementet e futbolit, si në infrastruktur, si në menaxhim, ashtu dhe si skuadër. Pra, unë dhe jo pa qëllime thash që Skënderbeu tanishëm nuk është ai i fanellës. Pra, që do të thotë që Skënderbeu, edhe Shehi, që është një trajner i ri, kuptohet që eksperienca e tij në stol nuk është shumë e madhe, është viti i parë, dhe dëshira e tij, edhe në fazën e parë, u plotësua sepse arriti që ndërmjet filozofisti të skuadrës të klubit, arriti që të mbajnë ato nivele. Por, Skënderbeu tanishëm ka 5 ndeshje, do një ndryshim tjetër anës psikologjike. Pra, du tjetë më cinik. Unë e shopë Skënderbeun që luan të njëtën situat me njëtën mënyrë loje. Por, kjo nuk mund t'i përgjigjet individit. Që do të thotë, në qopë se ti do të ndërtosh një aksion, nuk mund t'a ndërtosh ke pas shkëmbin, ke pas Soen, ke pas lojtar të nivellit lartë, Lilën, që din, Gavazaj, do më dhenë lojtar që
edhe kur dalin mbrojtësat e Krahut, por ke 2-3 lojtarë të rrezikshëm që mund ta përfundojnë aksionin. Kurse të ajo që shef të Skënderbeu është që në momentin që fillon e ndërtohet, atëherë e humb topin. Pra nuk ka lojtarë cilësor dhe goditet në fazën që i themi ne tranzicionit. Pra në fazën e tranzicionit negativ, Skënderbeu ka lënë shumë për të dëshiruar, që do të thotë që në momentin që ti humb topin, është një skuadër e paorganizuar. Prandaj thash që dhe Partizani në 20-25 minutat e fundit desh u vetvra me këto, sepse Skënderbeu u hap komplet dhe mungesa e përqendrimit Partizanit mund ta sillte në vetvrasje. Pra Skënderbeu tashmë dhe shej e kuptoi që nuk janë më objektivat madhore, janë se si duhet fitoj një ndeshje të marrë një pikë që kjo psikologji e rrëzuar të ngrihet dhe të vi gradualisht, se unë pash që kanë marrë 2-3 lojtarë që kanë marrë në merkaton e dimrit shumë cilësor, bile lojtarin me sfush që tashmë s'pun kujtohet, ishte një lojtar me cilësi shumë të mira që mund të luante që në fillim të lojës dhe të bënte shumë gjëra të mira nga lojtarët që ishin. Pra ka pas edhe duke pas dhe 4-5 lojtarë, që një humbje madhe është Bregu, që është golçnuesi më i mirë, i cili ka dhënë shumë frymarrje Skënderbeut. Pra janë gjithë këto elementë që tashmë edhe presidenti i Skënderbeut mbas ndeshjes në intervistë të tij foli jashtëzakonisht qartë edhe prerë. Pra ne do shikojmë që të fusim në punë të gjithë allkat që janë në pritje, do më thënë lojtarët që kanë ardhur dhe grupi që do të rikuperohet. Shu që mendoj që Skënderbeu është një skuadër që do të ringrihet, nuk e di deri në çfarë mund të arrijë, por në fund fundit është një skuadër që nuk mund të bie në nivelin e disa skuadrave tjera. Mirë, dy raste për Moviol ka prodhuar ky takim. I pari është ndërhyrja e ditës në dëm të Asanit, një 11 metër shifituar nga skuadra e Partizanit. Ndërkohë shojmë dhe pamjet mbulim që na ofron regjia. Profesor, është i sakt? Unë e kam parë shumë herë dhe të them të drejtën, këtu ishte një mosmarrveshje ndërmjet arbitrit kryesor dhe anësorit, sepse në momentin e parë arbitri e ka dhënë normalisht, siç e ka parë anësorit, ka qenë shumë korrekt, ka nisur aksioni jashtë zone. Dhe po ta shohim është një faull, por ka ndërhyr dikush tjetër nga vija anësori që është më larg se kryesori dhe ky është një gabim teknik i ndërmjet gjykuesve dhe kjo bëri që të ishte një gabim njerëzor, do të thosha, për pavarësisht se të paktën dhe penaltia nuk ishte, por edhe nuk u bë dhe nuk u morë për bazë. Se po të bëhej, do ishte diskutimi ndryshe. Nuk krijoj polemika, më saktë. Është një faull jashtë zone. Është jashtë, mirë. Shojmë edhe Moviolën e dytë, me qënë se për të parë mishim me një mëndje. Do të na infroj tani pamjet regjia. Është kartoni i kuq i Lorenz Trashit në minutën e 4 shtesë, karton direkt vendimi drejt i arbitrit. Pa tjetë është vendimi drejt. Është një vendim shumë i drejt dhe shumë i kuptushëm dhe nga Trashi. Do më thënë, ishte shumë koshient që kishte bërë një faj. Dhe për momentin, sepse që nga marja e topit, që nga udhëheqja e tij horizontal, ishte një gabim total i gjithë veprimeve të një futbolisti që ka një cilësi shumë të lartë. Por kjo e dëmton sepse Trashi në çdo ndeshje nëse do të mungoj, Partizani e ka të vështirë me lojtarët që ka ta zvendësoj për prodhimtorin që jep ai në fushën e lojës në disa pozicione. Partizani ka dy humbje për ndeshjen e radhës, dhe Trashi dhe Hila që u dëmtua. Ky është në vendim gabimi i pafalshëm, do të thosh ai Trashi. Ose në minutën e 4 shtesë Trashi Ledio bëhet protagonistë atë kur zgjuat. Ndeshja pothuajse e mbyllur, e mbaruar, do të thonë një ndërhyrje, kështu që mund të dëmtojë edhe rënd kundërshtarin, një ndërhyrje mund ta dëmtojë edhe rënd. Mund dëmtosh kundërshtarin, mund dëmtosh edhe vetë në atë mënyrë se si ke edhe Trashi ndonjëherë ka disa momente që del edhe nga vetja. Prandaj duhet ta kontrolloj më shumë veten. Është nga lojtarët kryesorë të Partizanit dhe nuk duhet bëj gjeste të tilla aq më tepër në atë minutë 94 që loja po përfundonte, nuk kishte pse bënte gjithë të tentativë sepse ishte në anësore dhe u fut nga qendra pa ndonjë nga gjysma fushës kundërshtarit. S'ka asnjë motiv. Asnjë motiv. Megjithatë janë momente të cilat e justifikojmë si moment. Jo,
Mirë. Çdo lojtar mund ta mund të ndodhë. Për dy rastet e Moviolës ishim në të njëjtin mendim, ishin të drejta. Mirë, ne do të ndjekim një hapësirë të shkurtër publicitar për të rikthyer me një tjetër takim shumë të rëndësishëm, barazimin ndërmjet Kuksit dhe Laçit. Qëndroni me Sport News Plus. Zhgënjimi në kup duhet ishte një shuplak për zgjuar Kuksin, por Laçi i jep goditjen e radhës, duke i marrë një pikë në rifillimin e kampionatit. Blofi ishte i madh duke parë pritshmëritë që ishin krijuar, por në futboll duhet më shumë se sa një merkato e bujshme në letër për të marrë rezultatin e plot. Kurbinasit me mënyrën e tyre të të luajturit futboll dhe me një portier në formë të jashtëzakonshme si Selmani, i hoqën Kuksit nga duar 2 pikë, duke dërguar menjëherë në -5 diferencën me Partizanin. Pare Gjinaldon dhe me paqartësinë e madhe që rrethon sulmuesin nga Mozambiku, Cungu e nis me shkurtaj në sulm dhe rrocën në mesfush, por rasti i parë shkoi Etemit, i cili reklamoi një 11 metrësh në minutën e 22. Si gjithmonë cinik në lojën e tyre, Bardezin për pak ndëshkuan Kuksin në minutën e 30 me Xhixhën, që u shfaqi vetëm përball portierit Frashëri. Duhet kalonin 40 minuta lojë që blerja më e shtrenjtë e Superligës, Vasil Shkurtaj të tregonte potencialin e tij me Vlonjatin, që bëri gjithçka perfekte, por Selmani u zgjat në limit, duke devijuar në goditje këndore. Kapiteni i Laçit u kthye në protagonistin absolut të sfidës, teksa dhe në fillimin e pjesës së dytë ndali mrekullisht një goditje të dhunshme të Çyrbes brenda zonës. Stafi drejtues i Kuksit zgjodhi stadiumin e Kamzës për të pasur më shumë tifoz, por këto të fundit mund të kthehen në një objekt hetimi nga komisioni disiplinës, teksa goditën ansorin Denis Rexha, një moment i pakëndshëm që solli ndërprerjen e takimit për disa minuta. Kuksi provoi në çdo formë të zhbllokonte sfidën, madje duke spostuar dhe Shametin në sulm, por Selmani ishte thjesht i pakalueshëm, duke i dhuruar Laçit një pikë shumë të vyer në një transfer delikate. Viti 2019 duket se nuk ka nisur fort mirë për skuadrën e Bardhe Bluve, pas fazës përgatitore në Turqim, skuadra kuksiane posoj një humbje në kupë, nërko nga ana tjetër kemi dhe ndalet nga Laçi dhe frenohet me një barazim pa gola 0-0. Duket se as me Reginaldon, as me Shkurtajn, Kuksi nuk po e gjendot rrugën e golit. Mendoj që ishte një ndeshje shumë e luftuar, mos harrojmë që Kuksi luante kishte përballë Laçin, një skuadër që e kam pas vështirë për t'i shënuar të gjitha skuadrat e superiores, jo vetëm Kuksi. Është një skuadër që mbrohet mirë dhe në këtë takim, ndryshe edhe nga ndeshjet e tjera, trajneri i tyre kishte vendosur një skuadër jashtëzakonisht mbrojse me një vendosje 4-1-4-1. Pra Laçi dallohet ka një grup shumë të mirë, sidomos fazën mbrojse është një skuadër shumë e mirë, i la shumë pak hapësira, duke i mbyllur gjithë hapësirat. Mendoj që edhe në pritshmëritë e Kuksit mendoje që do të ndryshonte diçka në mënyrën e organizimit të lojës, pavarësisht se në momentet e fillimit dhe deri në minutën e 50 luajti me një vendosje 3-4-3, por që nuk ishte funksionale, sepse të dy krahët e Laçit dhe në zonën e qendrës gjithmonë binin në pozicione 2-1 mbrojtësat e Laçit dhe pati shumë të vështirë Kuksi, pavarësisht se më pas do të thosha lëvizja në 4-2-3-1 i dha më freski Kuksit, arriti që ta dominonte edhe si zonë, arriti që të krijonte edhe raste. Megjithatë, në situata të tilla, edhe në ndeshjet që Kuksi me Laçin kanë bërë, kanë qenë gjithmonë të ngushta, mund ta fitonin të dy ndeshjen, sepse tre situata të rrezikshme kanë qenë në 90 minuta, 2 për Kuksin edhe 1 për Laçin, që mund ta fitonin ndeshjen, por mendoj që Kuksi duhet që të bëjë diçka më tepër për të arritur te rezultati. Trajneri Cungu unë e njoh shumë mirë, është një trajner ambicioz që i do të gjitha gjërat në detaje, sidomos në fazën mbrojse, por në fund fundit për të fituar një ndeshje, për të arritur objektiva, duhet që mos ta bësh në pak në atë në kohë vonese, por të reagoje më shpejt, sepse
pa një laç totalisht në mbrojtje, ka dal vetëm 2 herë në 90 minuta, pra ishte totalisht i vendosur për të marrë pikë dhe arriti në futboll, arrijet edhe duke u mbrojtur gjatë 35 metra, 40 metra në 90 minuta të lojës. Kështu që mendoj që ishte një pikë e çmuar për Laçin dhe një humbje 2 pikë për Kuksin, sepse tashmë diferenca është 5 pikë, gjithmonë tensionit e Kuksi shtohet, është një president që ka mënyrën e vetë të organizimit të gjërave, edhe presioni bëhet gjithmonë më i madh te skuadra, dhe mendoj që nuk është se u bë ataja, por në futboll ndodhin, që edhe mos marrësh atë që ti derdh, por në fund fundit Kuksi i ka rrugën e hapur, ka një kontingjent lojtarësh shumë të mirë, mund të dubloj shumë pozicione, dhe mendoj që edhe me ardhjen në formë 100% edhe të dy lojtarëve që ka marrë, Shkurta edhe Reginaldo, ardhja e tij nga dëmtimi, siç u fol në media, mendoj që ka një kontingjent që edhe në fazën sulmuese i ka zgjidhur, kampionati është i gjatë dhe mendoj që të gjithë skuadrat do të kapojnë rrugës. Ledio, mund ta themi që tani nuk po i mbajnë gjunjët Kuksit? Ja. Apo është vetëm një moment i vështirë për skuadrën? Kuksi është nga ato ekipe që, siç e tha dhe Gimi, në çdo repart ka nga dy lojtarë, pra e ka potencialin për mos me i rënë gjunjët deri në fund. Megjithatë, sigurisht që jo gjithmonë, ky është mendimi im, jo gjithmonë në çdo ndeshje mund të luash me të njëjtin sistem loje. Ka momente të cilat kanë ndeshje të cilat ti duhet ta ndryshosh mënyrën e të vendosurit ose stilin e të vendosurit lojtarëve në fushë, por edhe mënyrën e të luajturit me dy sulmues ose me tre sulmues varet nga kundërshtari që ke përballë. Sigurisht, Kuksi dhe Laçi kanë treguar gjithmonë rivalitet ndërmjet tyre. Laçi është një ekip me djem të ri, të cilët luftojnë shumë, mbrojnë shumë mirë, mbyllin zonat dhe është ekip shumë i vështirë për të mundur dhe për të shënuar. Sigurisht ka një portier shumë të mirë mbrapa, si Selmani, unë e njoh që të vogël, është djalë shumë i mirë, por dhe është një portier i cili punon shumë, jo më kot në moshën e tij u bë dhe kapiteni Laçit, me gjitha të, Laçi kishte momentin e ti të mirë për ta ndëshkuar Kuksin, ja, është kjo rasti këtu, i cili lojtari i ri mund pason të më mirë të këshogu i vetë që e kishte shumë më cak, por me gjitha të është momenti. Shkurta i duhet, mendoj që për ndeshën e parë që ka me Kuksin, u mundua të bënde, por i vetëm sigurisht në përballë asaj mbrojtjeje, është e vështirë që të luash. Me gjitha të është herët për të thonë që do t'i afrohen Partizanit apo nuk do t'i afrohen, se ka shumë ndeshje, janë do luajnë ndërmjet tyre, kështu që është ke shumë të drejtë. Tani vetëm një është një problem te Kuksi, se kuptohet që ajo që ja vështirëson dhe këto gjërat është luajtja në kur ndeshjen e kanë brenda fushës në stadiume të ndryshme, pavarësisht se ka bërë mirë këto kohë, por duke ardhur ndeshje duke u forcuar, atëherë dhe duke luajt në Shkodër, duke luajt në Elbasan, duke luajt në Kamps, akoma nuk është stabilizuar. Dhe kjo është një aspekt negativ në psikologjinë e lojtarëve, kur ti do e kërkon me patjetër fitoren, do mbështetjen e tifozërisë, do ngrohtësinë e ambientit, sepse ndonjëherë edhe ekipet kundërshtare kur vinë dhe luajnë në fushën tënde, humbin 15-20% të elementëve pozitiv që kanë, kurse këtu ti jep një aspekt psikologjik shumë më të fortë, jep më shumë besim që të luftojnë për të marrë pikën. Prandaj ky është një element minus për Kuksin dhe plus për ekipet që luajnë me të. Po, e vërtet. Profesor, dy hapa fals, një në kup, një në kampionat për skuadrën e Kuksit. Pati një fazë përgatitore shumë të mirë në Turqi.
Por gjithsesi si ishte kjo mënyra e dur për t'i bërë presion Partizanit? Patjetër që nuk është një nisje e mirë dhe për këtë ndoshta ato do shpresojnë që mos lejë pasoja dhe besoj që Kuksi ka forca për ta për të dalë nga kjo gjendje, por gjithsesi se trysnia është shumë e madhe te Kuksi, sidomos tashi që kërkohet me domos titulli kampionë pas tyre blerjeve të fuqishme në mercato. Por nga ana tjetër nuk duhet harojmë që edhe Laçi është një ekip që ka presion, ka shumë presion dhe aty dhe Laçi e ka nisur jo mirë ndeshjen e kupës, është mundur mballsh 12-0 dhe për Laçin bëi shumë po të humte, se un kam qenë pjesë atje dhe e di që edhe aty për mënyrën se si punohet edhe Laçi ka objektivat e veta dhe do patjetër që të jetë në Evropë në këtë edicion dhe një humbje edhe e Laçit do të ishte shumë edhe për trajnerin e Laçit, kështu që ishte një përballje shumë e vetme e mundësi ekonomike që drejt. Që Laçi e ka përfituar gjatë viteve. Patjetër dhe ishte një përballje shumë e fortë, siç e tha dhe Gimi në fillim, unë mendoj që trajneri i Laçit e kishte zgjedhur mirë për të marrë, sepse kishte luante për dy rezultate, pra për të marrë dhe barazimin, por edhe nëse do të fitonte do të ishte mrekulli, kurse Kuksit i duhej patjetër fitoria për të mos për të ndjekur hapin e Partizanit, se vjen edhe nga presioni që Partizani kishte fituar ndeshjen. Dhe me mënyrën se si e nisin fillim, Laçi ishte më i avantazhuar sepse ruante më pak fushë dhe kishte lojtarët me vendosin i kishte më afër njëri tjetrit. Pra sistemi 4-1-4-1 siç përdorte Laçi bën shumë dyfishime markime dhe lojtarët e linjës së parë të Kuksit, tre lojtarë të linjës së parë gjithmonë kishin dyfishim markimesh dhe kishin vështirë lojtarë si Çyrbi ose Etemi që janë lojtarë të shpejtë në situata 1-1 gjithmonë ishin të dubluar dhe nuk gjenin dot mundësi për të deportuar në thellësi të mbrojtjes së Laçit dhe kjo e vështirësoi shumë punën, pastaj me kalimin e minutave ndryshon dhe sistem sepse kanë alternativa më shumë Kuksi, morën më shumë territor, zotruan topin më shumë, morën dhe faulla goditje standarde, por edhe për ato kishin marr masa, duke parë dhe që dhe portieri Laçit ishte një ditë të mirë, ato 2-3 mundësi që ishin Kuksi arriti të finalizonte, gjetën një portier të gatshëm që nuk i lejoi për të shënuar dhe besoj se të tre ndeshjet që kanë bërë në këtë vit në këtë edicion, dy kanë dalë barazim dhe këtë një ndeshje ka fituar Kuksi, ndeshjen e dytë. Pra është një çift gjithmonë që rivalizon shumë, rezultatet janë ngushta, pra këto përballje nuk kanë shumë bukuri për t'u parë, janë shumë ndeshje të luftuara dhe ndeshje ku gjithmonë Laçi do të kërkojë mos dali pa pikë dhe Kuksi duhet të fitojë. Në këtë rast i buqeshi më shumë fati Laçit. Ledjo, bëri një afrim shumë të madh, siç ishte rasti i shkurtaj. Bleu një lojtar, një sulmues me vlerë 70.000 euro, ndërkohë po. Ndërkohë, shkurtaj përsa i përket të fazës së sulmit, që u fol edhe në rastin do të rivalizonte Reginaldo. Shohim që Reginaldo nuk është pjesë fare e formacionit, dhe si përfundim, Kuksi mbetet vetëm me një sulmues. Se tham që ndoshta do të kishte luksin për t'i alternuar, për të luajtur me dy sulmues. Sigurisht që kur ke dy sulmues të mirë, rivaliteti shtohet ndërmjet tyre. Ndoshta Reginaldo ka kujtuar që është i pazëvendësueshëm, dhe me numrat, ndoshta me numrat e tij do të largohet nga Kuksi. Problemi është që presidenti Gjici bëri të pamundur për të marrë dy lojtarë dhe për të forcuar ekipin aq më tepër për mos ta marr Partizani Shkurtaj, ha? Për ta po të se bënte punë vet, patjetër nga dy anë. Sigurisht edhe vetë i bënte punë, por edhe Partizani mos ta kishte një lojtar si Shkurtaj. Kështu që nuk e di se si është janë zhvilluar gjendja me Reginaldo në stërvitje apo në mënyrën se si sillet ai, se ne jemi jashtë dhe nuk mund të flasim. Nga Kuksi nuk ka një pronicim zyrtar për rastin e Reginaldo. Çka kemi ndëgjuar është që Reginaldo është i dëmtuar, edhe ishte jashtë formacionit edhe nuk ishte pjesë e 18-s. Kështu që ndoshta është këta lojtarët e huaj, të paktën këta afrikanët e kanë çik atë tipin e mërzitshëm që janë gjasme se janë të paprakshëm. Dhe në Mozambik nuk është fare në Shqipëri. Dhe Congun kur kemi qenë këtu në fundit e kemi pyetur, unë vetë e kam pyetur që do të kesh çik problem karakterin e Reginaldit për ta menaxhuar me ardhen e Shkurtajt.
dhe si do si çdo trajner profesionist ai është treguar që një ekip që do të dalë kampion patjetër që duhet të ketë alternativa dhe zgjidhja e drejtuesit ka qenë mirë mendoj, por Reginaldo është një karakter i vështirë dhe nuk e dim tash ne flasim nga jashtë nuk e dim si është situata, por mendoj që mund të jetë problematike. Nga momenti që Reginaldo bëri atë gestin ndaj Cungut, kur e nxori, kur e zëvendësoi, po të isha unë vendin e Cungut, unë jo në 18 që s'kisha për ta marrë, po as në ekip do ta largoja më njëherë sepse janë tipa të cilët prishin edhe grupin. Janë lojtarë të cilët shohin interesin e tyre dhe jashtë interesit të skuadrës. Jo më kot që të ecësh përpara, duhet të gjithë lojtarët të jenë në një mendje, të jenë në një grup që të arrish atje ku ke objektivin. Nëse një hall ke kësaj prishet, atëherë edhe zinxhiri i kputet, kështu që nuk ka kuptim që Reginaldo të jetë në ekip në një kohë që ti ke shkurtën dhe unë besoj që shkurtë është lojtar më i mirë se sa Reginaldo. Kështu që to do shikojmë në javën në vijim. Ndërkohë vetëm një moviol kemi shkëputur nga ndeshja Kuksi-Laçi, është rasti i Etemit i cili kërkon një 11 metrësh, arbitri nuk ka menduar njësoj, pra nuk ka akorduar këtë 11 metrësh. Është i sakt Ledjo? Pretendimi i Etemit? Është një episod i minutës së 21? Sigurisht që ka bërë një tërblim, po lojtari është në tokë. Kështu që topi i ka rënë në shpinë. Gjyqtari është shumë afër, kështu që nuk besoj se ka ndonjë. Është i sakt vendimi i arbitrit. Është vendimi i sakt, mendoj dhe unë. Lojtari nuk ka bërë asnjë veprim për të penguar Etemin. Etemi është penguar vetë tek lojtari. Jo, edhe topi nuk i ka rënë në dorë. Nuk brojësi që është në tokë. Më dhe një ka rënë ke shpina dhe aji është... Nuk ka bërë një veprim. Profesor, të njëti mendim? Them që nuk është për penalti. Veprimi mund të ketë në një kontakt, por në dinamikën e të gjithë aksionit, mendoj që nuk mund të vlerësohet me 11 metrë. Mirë, do të shkëputemi për një hapësirë të dytë publicitare për të rikthyer sërish në studion e Sport News Plus. Jemi në studion e Sport News Plus për diskutuar për një tjetër takim, atë ndërmjet Teutës dhe Flamurtarit, një barazim 1-1, më shumë se sa ndalesa skuadrës dursake, e cila nis vitin 2019 me një barazim, bën përshtypje një pikë marrë nga skuadra vlonjate, që duket se e ka kaluar dhe superuar problemin me financat dhe largimin e shumë lojtarëve. Shojmë kronikën. Në ditën më të vështirë, atëherë kur lojtarët filluan eksodin e parë lajmëruar kohë më parë, Flamurtari gjeti forca dhe tregoi të gjithë karakterin që përfaqëson ajo fanela i qytet. Ilirdaja sydesh të bënte pa kapitenin Bushit, i cili braktisi barkën i pari, duke u bashkuar pikërisht rivalëve të Teutës. Jutesh të bënte edhe pa Danilo Alves e Siljanovski, por në fund, pavarësisht të gjithë problemeve, arritën të marrin një pikë në një transfer shumë të vështirë si ajo e Durrësit. Në këtë merkato dimri, Teuta i duke e fryrë me emra të rëndësishëm. Por trajneri shkëmbje nisi sfidën palativ, Bushiç e Arapi, i cili ende nuk është zyrtarisht pjesë e Teutës. Në momentet e fundit, u desh të bënte dhe pa shërbimet e Isli Hidit. Gjithçka nisi me një moment për moviol me Torasin i cili fitoi një 11 metrësh. Nga pika e bardhë e penaltisë, Idi Batha u treguaj sakt, duke kaluar Flamurtarin në avantazh. Akoma më e bukur ishte gjetet tek festimi i golit, duke imituar pikërisht Tomislav Bushiç. Avantazhi vlonjatëve zgjatet shumë pak pasi një devijim jo i saktë i Enia Koliçit i dha mundësinë Traorës të barazojë shifrat në 1-1. Shkëmbje nisi pjesën e dytë me një zëvendësinë të shpejtë, duke hedhur në fush pikërisht Tomislav Bushiç, me kroatin i cili bëhet shumë shpejt protagonist duke detyruar Franz Veliun të shkaktoj faul, kartoni kuq për qendër mbrojtësin. Teuta u përpoq me çdo formë të gjente gol në avantazhit dhe kur arritën diçka të tillë, gjyqtari i takimit anuloi gjithçka për pozicion ashtoje, duke hequr mundësinë Bushiç të festonte golin e ishit. Profesor, një pikë e papritur për skuadrën e Flamurtarit. Jo, nuk mendoj që ishte e papritur.
flamurtari e meritoi plotësisht. Bile do të them një shprehje shumë të fashme të një trajneri tim, kolegu tim, një trajneri shumë të mirë në kampionatin shqiptar, si Faruk Sejdini. Kur më shihni se jam tretur, thot, mos kujtoni se kam vdekur. Flamurtari ka pasur një nga ndeshjet më të mira, do të thoshe, në dy fazat, dhe në fillimin e fazë tret, një flamurtar që diti që të managjoj forcat e veta, ndryshe i konceptuar nga dy fazat e para, kishte, ndryshe i konceptuar dhe në media, prandaj na u duke papritur. Kishte vënë tre lojtarë si bathan majt sulmit, që bënin rotacion në tre pozicionet, dhe me këte befasoj totalisht Teutën, e cila kishte ardhur, ishte fut me një mentalitet në fillim, se ndeshjen e kishte fituar, sepse situatet e flamurtari ishte e tillë, por flamurtari në 20 minutat e para, ishte totalisht dominant, mund shënonte edhe gol tjetër, arriti që të punoj mjaft mirë në fazën sulmuse, në lojën një kundra një, duke qëritzuar shumë mirë shtatlarsin e ekipit Dursak, qëndra e mbrojtjes dhe mbrojtës i djath që ka ardhë nga Kamza, akoma nuk është hyrë në atë lojën e Teutës. Mendoj që flamurtari e meritoj pikën, sepse arriti që edhe me 10 lojta në pjesën më të madhe, në pjesën e dytë, të arrinte që të krijon të rast. Teuta nuk ishte ajo Teut që kishte një rrjeshmëri loje si që mbylli në 7 ndeshjet e vitit që kaloi, një Teut shumë e ngathët, një Teut që mbase dhe mungesa e Latifin sulm, se ka një fizionomi loje, pati si duket një goditje psikologjike, që nuk e dominoj gjatë gjithë ndeshjes, pavarësi se shënoj shpejt në minutën e 30-32, dhe kishte një kohë shumë të madhe, duke ditur që edhe flamurtari luajti një pjesë të madhe gati 30-30 sa minuta me 10 lojtarë, por nuk arriti dominoj me loj, të krijoj rastet pastra, vetëm me goditje standardet cilat u neutralizuan shumë mirë nga portieri Koliqi dhe nga mbrojtja që u bë provizore flamurtari, do të thosha që flamurtari, pavarësisht nga situata e vështirë, ka një skuadër me element që ishte ndërtuar për të dalë në Kupat e Europës, shpresoj që t'i zgjidhi problemet e veta, sepse do t'ishte një katastrofë në qoftë se situata do të agravonte në aspektin negativ. Mendoj që edhe kështu si është, mund t'ja dalë, sepse ka një diferencë të konsiderueshme pikës, do t'a ketë vështirë për të arritur në Kupat e Europës, po për të shfaqur futbol të këndshëm, i ka cilësit, sepse ka lojtarë si Torasa, ka Le, e shumë lojtarë të tjerë, që ka dubluar për të arritur ato rezultate që momentalisht të dalë nga situata e krizës, dhe më pas duke u zgjidhur problemet, çdo gjë mund të eci pozitivisht. Ledjo, për te i krizës se kemi quajtur dhe kemi shëshëruar foto në Ledwall, flitet për një flamurtar të cilët janë larguar lojtarë të rëndësishëm, ka pasur dhe probleme me financat, ndërko në fushën e lojës... Jo, problemi nuk është vetëm ke largimi lojtarëve, se gjithmonë një ekip mund të ketë largime, mund të ketë afrime, problemi është ke problematika që kanë siel ato në ekip, ishin tre lojtarë titular të formacionit të flamurtarit. Me gjitha të, unë përlezoja që treneri Lirdaja ishte i knaqur, jo vetëm për pikën që mori në Durrës, në një fush shumë të vështirë, por që për shpirtin që këta djem i dhanë në këtë ndeshje. Pra ishte një pikë e marë me luftë, si shtonda i, dhe është momenti që të ulem me zyrtarët e klubit për të vendosur se çfarë duhet bëjnë, a do të marrin lojtar apo jo. E rëndësishme është që flamurtari tregoi që është një ekip i cili nuk është i mbaruar, edhe pse janë larguar tre lojtar titular. Është një ekip që po vuri zemrën në fush, të bën, do më thonë, mund edhe
të Taraf, apo jo. Kështu që një treshe për para me Bathën, me Torasën edhe me Kalen, sot treguan që janë lojtarë shumë potent, që mund të bëjnë diferencën dhe mund të shënojnë në çdo moment. Profesor, mund të themi që me flamurtar nuk do ta kenë të thjesht rivalet. Nuk e kanë të sigurt fitore. Nuk asnjë ndeshje nuk është e sigurt, jo vetëm me flamurtarin, por edhe me ndeshjet e Kastriotit tash që me këtë fitore që bëri është e vështirë që ta mundësh, por flamurtari gjithsesi ka lojtarë cilësor në gjirin e tij, lojtarët qoftë Batha, Kale, Torasa, Hyseini, Mustafa, janë gjithë Veliu, Alla, Koliqi, janë gjithë lojtarë që kanë një eksperiencë konsiderueshme në kampionatin tonë. Dhe, por edhe unë, mua më ka befasuar sot flamurtari me thënë drejtën, sepse unë e pash në ndeshjen e kupës me Tiranën, mu duk një flamurtar i vakët, pa ritëm, pa nervë, dhe mendova që flamurtari është i dorëzuar në këtë gjysmën e dytë sezonit, do të jetë shumë probleme do të ketë brenda, por sot prandaj edhe futbolli është i bukur dhe i çuditshëm, sepse për 3 ditë ato treguan një tjetër fytyrë sot në Durrës, kishin tjetër grind, tjetër entuziazëm, ego të mjaftueshme dhe e vunë në shumë vështërsi Teutën, e cila nga ana saj nuk ishte fleksibël sot, tregoi që nuk ndërtoi aksione me logjikë, i la shumë mundësi të luante me topin poshtë flamurtari, sepse flamurtari ka elementë që luajnë mirë me pasime, me lojë kombinative, dhe Teuta ja la këtë mundësi dhe nuk u bë rrezikshme edhe në momentet që Teuta ishte në superioritet numerik, prapë flamurtari kishte 2-3 mundësi për të kaluar në avantazh dhe mendoj që flamurtari mori pak sot, duhet ta kishte fituar ndeshjen, por pavarësisht se rrodhën në ngjarje dhe me atë karton të kuq, mund të quhet një pikë pozitive, por unë mendoj që nuk dia do të gjejnë, a do të kenë po këtë entuziazëm, po këtë dëshirë, po këtë grindë në vazhdimësi skuadra e flamurtarit, sepse është një skuadër që edhe në momentet e mira, kur ka qenë me gjithë kontingentin e plot, në dy fazet e para ka pasur shumë oscilacione në lojrat e saj, dhe mendoj që këto oscilacione nuk i ndahen dot flamurtarit, besoj. E përmendë edhe rastin e Moviolës, por më parë do të kalim tek Moviola e parë, e cila flet për një 11 metrësh. Regjia do të na ofrojë pamjet, ja ku i kemi, për një ndërhyrje në dëm të Torasës. Vlonjatët pikërisht fituan një 11 metrësh. E merituan apo jo? Duket 11 metrësh, duket goditja është në këmbë. Torasa është një ata lojtar që stimulon shumë. Jo, ty nuk ka si me ka goditje në këmbë. Stimulon shumë, nuk ka. Ajo është aq e shpejtë sa ne s'po e shohim. Unë besoj që arbitri, gjyqtari ka qenë me pamje. Ka qenë me zëdhë me figurë. Ka qenë afër fare. Jo, më jo, po ma afër e kemi ne të shi, se gjyqtari ka fraksion sekundë, ne kemi shumë afër. Është goditje direkte, është kontakt. Nuk kap topin, di kap kam në kundështarit. Në thënë, ishte shumë i bindur gjyqtari, sepse shumë. Është vendimi sakt. Gjyqtari ishte i bindur, sigurisht që ishte i bindur. Me gjitha ta, unë kam një fjetë dyshime. Mirë, vazhdojmë tek Moviola e dytë, është kartoni i kuq për Franz Veliun, të cilin e përmendi profesor Mërgjyshi. Ja, i shikojmë pamjet. Është si lojtari i fundit. Unë mendoj që nuk është në ekstremet e kartonit kuq, sepse lojtari i Bushit nuk po shkon drejt portës, po e merr topin në drejtim të linjës anësore. Domthonë është një faull që mund të shohet me karton të verdh, po nuk besoj se është tek. Ja, edhe një herë, marrja nuk është drejt portës, nuk ka mundësinë maksimale për të shënuar gol. Bushis është ngjitur me Veliun, është i mori kohën, i mori topin, por nuk po shkon drejt portës. Mendoj unë, është ekzagjeruar kartoni kuq. Mirë, do të kalojmë në një tjetër takim tani, atë ndërmjet Tiranës dhe Kamzës, një rezultat vërtet shumë i mirë për skuadrën e kryeqytetit, 4-1 rezultati, duke se kanë gjetur dhe golat dhe entuziazmin dhe fitoren. Gjithashtu dhe Ardi Mema dhe për të gjithë të besuarit e tij, ka qenë një fitore shumë e mirë dhe një nisje shumë e mbar për 2019-ën, të cilën ne do të kemi mundësi për ta diskutuar më një herë pas kronikës. Kjo ishte diela perfekte e Tiranës, një mbyllje jave që Bardhebluve ju mungon të prej kohësh dhe që jep shpresa për Ardi Memën dhe të besuarit e tij.
Bardeblute kryeqytetit e nisën 2019-ën e Superligës me një fitore me përmbysje 4-1 kundër një rivali direkt si Kamza dhe duke përfituar nga kombinimi rezultateve të skuadrave të tjera në fundin e renditjes, i largohen zonës së ftohtë. Nëse në Mastermasi të Zotit dhe Shtëpisë nisën mirë ndeshjen, u munduan të vendosnin ritmin e lojës dhe provuan të shihnin portën kundërshtare. Por rastin e parë të vërtetë ka Kamza. Në minutën e 20 plaku lirohet nga mbrojtja, por vetëm Abibi nuk arrin të shënojë, ndërsa vendasit janë dhe me fat në karambolin pasues të Fukuit me topin që shkon jashtë. Skuadra e Gjokës merr zemër dhe në minutën e 31 shtang Tiranën me plakun që nuk fal në provën e dytë. Bardeblut provojnë të reagojnë dhe në minutën e 39 kanë mundësinë më të mirë për të barazuar. Kryesori Meta akordon një 11 metrësh dhe i tregon kartonin e dytë të verdhë Beqirit, që le skuadrën me 10 lojtarë. Në pikën e penaltisë paraqitet ngo, por anglezi gabon përballë Avdylit, që ruan epërsinë minimale skuadrës së tij në pjesën e parë. Pushimi i bën mirë Tiranës që me rikthimin në fushë merr frenat e lojës. Me forca më të shumta skuadra e Memës dominon dhe barazon shifrat me Hasanin në të 60-tën. Goditje rënd për Kamzën që nuk arrin të minimizojë dëmet dhe pas 7 minutash i lejon gol të përmbys rezultatin në favor të Tiranës. Bardeblut nuk ndalen këtu dhe në të 74-tën gjejn golin e tretë dhe të qetësisë me Hasanin në një mbrëmje të shkëlqyer. Për të vrarë përfundimisht garën mendoj Doka, që vetëm 2 minuta më pas vullosi fatin e ndeshjes me golin e katërt. Një fitore e rëndësishme për Tiranën që përveç se largon Bardeblut nga zona e ftohtë, i jep Memës dhe të besuarve të tij besimin që u duk se i kishte humbur në dy fazat e para të sezonit, një mundësi e artë për të rifiluar një tjetër kampionat. Ledjo, a ishte kjo mënyra më e mirë për Tiranën, duke qenë se kishte dy faza zhgënjyese? Pa diskutim që Tirana bëri detyrën sot. Ajo që unë du të them që pika e dobët e Tiranës që është në këtë gjendje është mbrojtja. Duke parë golat e shënuar dhe golat e psuar, Tirana është ekipi i dytë që ka shënuar më tepër dhe ka psuar më tepër. Pra, bas Teutës që ka shënuar 25 gole, është Tirana me 23, Partizani dhe Korça janë me 20 të shënuara. Dërsa Tirana ka, në qoftë se Partizani ka psuar 9 gole, Tirana ka psuar 22. Pra, një më pak se ka shënuar. Pra, Tirana shënon, por edhe pëson shumë. Sigurisht që ndeshja ndryshoi mbas penaltis, pra mbas kartonit kuqë të marrë nga lojtari i Kamzës, dhe aty besoj që Tirana mori iniciativën dhe dominoi ndeshjen, sepse në pjesën e parë Tirana ishte pak e paqartë. Kamza mund të kishte shënuar edhe golat e tjerë, sepse mbrojtja e Tiranës nuk tregonte atë besueshmëri që duhet ketë një ekip që lufton për kupat e Europës si që ishte në fillim. Me gjitha të, Tirana ka ndryshim dhe është nga ato ekipe që duhet pasur në konsiderat, është Tiran dhe asnjëherë është, më vjen keq që ndodhet në atë, por asnjëherë nuk kam besuar që Tirana mund tjetë në ekipet që mund të dali nga kategoria. Nuk e ka ekipin, me gjitha të duhet ndryshoj shumë, të paktën në aspektin mbrojtës, për të ndryshuar edhe mënyrën e të luajturit. Mërgjyshe, mund të quajmë një kthes për Tiranën këtë rezultat? Mendoj se po, pa tjetër, Tirana ka bërë një nisjet mirë këti viti, pra në dy ndeshje ka bërë 6 gola, duke futur dhe 2 në kupë me Flamurtarin, ka psuar vetëm një, ka humbur dhe 2 penalti, dhe Tirana shenjat e mira të lojës sulmit i ka dhënë që për para, por si shta dhe Ledjo, ka pasur probleme në fazën mbrojtëse dhe shumë ndeshje dhe kur kalon të në avantaj, i humte, nuk arinte ti menagjante mirë dhe ti mbante në favorin e saj. Por tani më duket se ka ndryshuar dhe ka stabilizuar formacionin dhe do të bëj mirë po të stabilizoj këte formacion, pra sot luajti me 4-2-3-1-shin, dhe ardhja e Ngos në maj të sulmit, pra rikthimi i tij dhe rikapja e formës së tij, i jep shumë lehtësi manovrës së Tiranës, edhe sot ai u bë protagonist i kryesor në manovrën e Tiranës, është një lojtar që
ta lejon me vetë staturën që ka dhe me vetë teknikën që ka, të dalin e drejt për drejt në sulm, pra mund dalë shumë thjesht duke hudhur një top tek ai dhe ai me staturën që kanë mund fusin në lojë dhe lojtarët e tjerë dhe Hasani po përfiton shumë nga mënyra e lojës ngos. Po ashtu dhe lojtarët e tjerë, Xhallari është rikthyer në pozicionin e tij natyral, pra mbrojtës i krahut majt, është stabilizuar qendra e mbrojtjes me Imamin dhe Turtullin, pra kanë dalë jashtë loje lojtarët afrikanë, qoftë Atinga, qoftë Kobina, vetëm Sentamu ka qëndruar nga ato që kanë qenë në pjesës parë të sezonit. Pra unë mendoj që po stabilizon formacionin, po stabilizon veprimet mbrojtëse dhe veprimet sulmuese e Tirana ishte më e konsoliduar, kishte manover, kishte ishte nga skuadrat më të mira me kur luante me topin, pra kishte ide, ditë me aksione të logjikshme, ka bërë dhe gola nga aksionet, jo vetëm në goditjen standarde, ka shënuar dhe shumë gola dhe mendoj që është në rrugën e duhur dhe them që i ka dhe cilësitë. Nuk mendoj më që Tirana do të jetë në luftën për mbietesë. Tirana do mundohet që të kapi grupin, megjithëse ka diferencë të madhe grupin e Evropës, por Tirana mund ta tentojë tash sepse duke ditur dhe mentalitetin dhe ADN-n e stafit që kanë ato, ato janë tash çdo ndeshje hyn për të fituar me këtë mentalitet që e kanë nisur kampionatin. Profesor, më shumë se sa një ndeshje e fituar, shumë gola të shënuar, ishte dhe një fitore morali për të gjithë skuadrën, për trajnerin Mema gjithashtu. Është shumë normale, unë e thash dhe javën që kaloi, gjëja më e mirë që ka thënë Mema, me këmbë në tokë, që ne objektivat i kemi për të shpëtuar kategorinë. Pra, fanella e Tiranës në këto momente është për të shkputur nga vendet e fundit. Dhe kjo është parë qartë në 3 ditë. Pra, ka shumë kohë Tirana që s'ka bërë 2 fitore në 3 ditë. Në të njëjtën mundi flamurtarin, të dielën fitoi me kampsën. Pavarësisht se sot pati vështirësi shumë të mëdha në fillim në ndeshjes, por jam dakord me Tanin, është një skuadër që tashmë ka reguluar ekulibrat në fazën sulmuese. Në qoftë se sulmonte me forcat shumëta, e kishtë të vështirë që të kthej. Ngoja i ka kthyer këtë ekulibr shumë të madhë, sepse duke qënë dhe një lojtar që ka një statur, është një lojtar që i bën shumë mirë edhe lojnë e ajrit, por edhe pasimin. Pra, ka rikthyer marrjen e topit. Pra, Tirana ka ku pason, ka ku merë frym. Pra, është një lojtar që ne kemi thënë gjithmonë dhe unë kam këmgullur, sepse është një lojtar që Tiranës do i bënte shumë punë, pavarësisht se ai u përndoq për shumë kohë mbas ikjes së trajnerit brazilian. Por, në fund të fundit, ky është një futbollist që duhet të ishte trajtuar siç po trajtohet tashti, sepse tashti të gjitha elementet janë pozitiv dhe kjo është shumë e rëndësishme, pra edhe një lojtar problematik në qoftë se ti do ta trajtosh, ai mund të jetë shumë i vlefshëm dhe kjo është një mësim për ekipin e Tiranës, sepse ka pasur shumë problematika të kësaj, prandaj duhet që Tirana tashti nuk duhet të prishë harmoninë, gabime do ketë, do bëhen, po në fund fundit Kjo ecuri e mirë në këto 2 javë duhet të pasohet, sepse nuk është asnjë gjë në këto momente, janë shumë ndeshje para, çdo gjë mund të kthehet në çdo moment, por them është një fillim i mirë për këtë vit me 2 fitore si në kupë dhe në kampionat, sepse ndërmjet kupës Tirana mund të arrijë kupat e Europës. Kurse nga kampionati them që e ka shumë të vështirë, duhet mendoj të shkëputet, të jetë e qetë, që pastaj të mundohet se me një rezultat, me një rezultat 2-0 në kupë, them që është një rezultat shumë i rëndësishëm për të vazhduar më tej edhe për të synuar kupën. Kurse te kampionati them që duhet mendoj akoma që nuk ka shpëtuar. Është shumë afër vendit të dytë nga fundi. Ledjo, Tirana duhet të mendoj për kupën apo të shpëtoj sezonin? Në momentet... Se logaritë të tila i dolën nga bim para 2 sezonesh. Unë e thash edhe më për pare, që nuk besoj që Tirana do të vejnë dyshim qëndrimi në kategorie, sepse besoj që nuk e ka ekipin për të dalë nga kategoria. Ajo që unë duhet të themë është që Tirana, sigurisht që mëndin dhe ta ketë
tek ekipet që ka nën vete, por që ndeshjet e kupës janë po ta marrësh janë më të thjeshta për të luajtur sepse janë vetëm 3 ndeshje dhe shkon në finale dhe ti siguron rrugën drejt kupave të Evropës. Pra është si mendim është më i thjesht, është më i thjesht. Pra ke 2 ndeshje me rival që mund të shkosh për kupat e Evropës dhe kështu që e ke edhe vitin e ke të fituar. Megjithatë, unë e thash më përpara që Tirana duhet ta ketë mendjen të stabilizojë dhe të rregulloj gjendjen e mbrojtjes vet, sepse në sulm nuk ka problem, ka lojtarë të cilët janë sulmues dhe e njohin portën. Minusi i Tiranës është në mbrojtje. Kështu që duhet të rregulloj balancat ndërmjet mbrojtjes dhe sulmit. Mirë, dëgjojmë dhe deklaratën e trajnerit Ardi Mema më njëherë pas takimit. Duket se i ka ndryshuar dhe gjendja e trajnerit, duket më i lumtur dhe sigurisht ka folur edhe për rastin e Ngosë. Ndjekim. Unë objektivat e mi kam thonë herë pas here që neve duhet i marrim ndeshjet si mas radhës. Neve duhet i bëjmë smetin ndeshjes radhës dhe pastaj të shohim për vazhdimsi. Por që gjithsesi ekipi ka një dohom në një ekuilibër taktik të mirë, nuk është se ka probleme, nuk diskutohet, por që paktën ndeshjet e fundit është shprehur goxha mirë. Mu më gëzon fakti që ne dhe shënojmë gola. Dhe kjo është, për mua është tregues. Ju keni qef të rikthehemi bisedave, sepse këto, sidomos në goja, bashkë me mu përbëjnë lajme për mediat, por që rregullat vazhdojnë po siç kanë qenë në momentin e parë që kam marrë dhe tani në vazhdimsi. Domthonë nuk do ndryshoj si njëri për sa i përket rregullave që kam unë. Ngoja po bën shumë punë, po bën atë punën e vetë që duhet ta bëj. Po shonon, po jep asis, edhe jam shumë i gëzuar për me ngon, gjithashtu dhe neve kemi kohë që jemi ngrohtë bashkë. Ndjekim njëherë pas kësaj dhe deklaratën e trajnerit të Kamzës, Ernest Gjoga, i cili nuk ishte as pak i lumtur me arbitrimin. Sigurisht që na penalizoi shumë, por unë mendoj që duhet jemi shumë të kujdesshëm dhe shumë përqendruar që kjo janë gjëra që ndodhin në futboll. Ne toleruam shumë dhe për gati 17-18 minuta kemi pësuar 4 gola. Kjo është e pafalshme për ne dhe mendoj që duhet ulim dhe të flasim gjithësisht që të jemi të qetë, sepse në qoftë se nuk do jemi të qetë, atëherë nuk mund bëjmë dot asgjë. Me njëherë pas kësaj deklarate, e cek edhe pak më parë, Ledjo, një moment që e përmendë rastin e Moviolës, e ndjekim me pamje nga regjia, është pikërisht 11 metërshi për Tiranën dhe kartoni i kuq për Beqirin. Është kartoni i dytë i verdhë, po. Po. Shohim penaltin. Ledjo? Ka një mbajtje aty nga mbrojtësi, po me qënë se i dhe penaltin, po ta shohim, gjyqtari nuk ka nguruar ta japi penaltin në momentin e parë, por nduket që ansori i ka thënë që ka tërheqje dhe e ka dhënë penaltin. Me gjitha të, përderisa i dhe penaltin, zbesoj që duhet i kështë dhënë dhe karton të verse. E dënove njëre, e dënove dyjerë, kështu që nuk është i sakt vendimi i dytë për t'i dhënë kartonin e dytë të verdhë, mendon. Ajo ndoshta mund të evitonte nga gjyqtari. Më gjyqe? To shkojnë të lidhura, unë mendoj që nuk është në ekstremet e 11 metrit, po qëse pse e vlerëson për 11 metrësh. Jo, ashtu si. Po qëse e vlerëson për 11 metrësh, duhet t'i japësh dhe karton pse. Ne ka rregulloria, sepse është ai unë nuk shoh që Hasani mund të arrit topin. Vendosit duar shkapër, nuk ka të reqje, mendoj. Kështu kapje, gjithmonë kanë zonë të tila. Kjo pamje të jepë nuk është shumë e qartë, por për ajo që shofun, edhe nga eksperienca dhe këto, Beqiri ka bërë vetëm një gabim që ka yrë direkt në kontakt me lojtarin që është afër. Dhe pavarësisht se Hasani është prekur,
nuk është ai kontakti i fortë. Megjithatë, ja ka marrë fytyrën mbrojtësit dhe me të drejtë arbitri jep 11 metrash, pavarësisht se edhe po ta linte nuk mund të hynte dot kontakt me topin. Por mendoj që është e saktë sepse që e katër heka është e saktë duart kontakt. Nëse atëre nëse e ka dhënë 11 metra dhe e verdha është e pashmangshme. Jo, edhe e verdha është e pashmangshme. Është ne themi për të sa kishte një, se po mos kishte pashmangshme. Ja, ska bëj rregullore është e përcaktuar. Po edhe penalti është mund bësh një tolerim për burse nuk është një problem. Ne po flasim. Tolerim mund bëjë mos ajë penalti, s'është penalti, ska kontakt. Jo, është penalti. Po ta marrë, është penalti. Ne kemi parë nga kornja, s'ka shku topi fare, ka hyrë mbrojtësi mbi vetaren dhe ka dhënë penalti. Ka vendosje durësh, por nuk ka pengim. Ka vendosje durësh. Duke vendos durët, ai e ka mbajtur që mos shkonte drejt topit. Tash e kapte se kapte, kjo është gjë tjetër. Problemi është që mund të evitonte kartonin e dytë verdh, përderisa ishte i dytë, që mos ta nxirrte me të kuqe. Tani, jo, unë shoh sepse jam i dyzuar e thash, por ky është një kontakt ndërmjet Asanit edhe Beqirit gati 3 metra. Shife, që ka filluar te pike penaltis dhe shoqëruar deri gati 5 metra duke mbaj. Pra, do me thënë e ka penguar dhe është normale që do t'jepet penaltia. Se do me thënë po t'a shofësh, këthe edhe njerë që t'a shofim, që të nëmbushet mëndja. Kontakti ka filluar të pika e penaltis. Qyke penaltia, ja, sepse ka qëndruar shife, e ka shoqëruar. A i me njërë shqitje mund të kapte, mund të në qofë se a i zdo kishtë e penges. Shumë diskutime dhe në studio për këtë rast më vjollim, mirë do të kalim për të komentuar një tjetër takim, ishte një fitore shumë e madhe dhe surprizë e vërtet për javën e 19 Superligës, fitoreja në transfert e Kastriotit me rezultatin 5-1 kundër Luftëtarit. Ajo që kam unë pyetje në fakt është, i jep shpresa skuadrës krutane kjo fitore në misionin përqendruar në Superligë? Mendoj që një fitore 1-5 nuk është fitore e lehtë. Megjithatë, Kastriotin më shoh një nga skuadrat që do shoqëroj skuadrën tjetër për të rënë, sepse vetë premisat dhe atë që ka dhënë Kastriotin në fushën e lojës dhe lojtarët që kanë në përbërje, kanë ndryshuar shumë lojtarë, pavarësisht se ky fillim ka qenë dhe në fillim kampionatit, mos harojmë fitoria e parë e Kastriotit është bërë në Gjirokastër dhe pastaj u fol shumë, por ecuria e saj solli, unë do të thosha që kjo është një këmban alarmi për Luftëtarin, i cili një skuadër që pati dy lojtarë shumë të mirë Shkurtaj Rocaj, nuk arriti që t'i zvendësoj dhe është bërë një skuadër që edhe në pozicionin që ka është bërë shumë e vështirë për të qëndruar. Do më thënë, do të luftoj jo për pozicionet lartë tabelës, por tashmë me këtë humbje dhe me këtë goditje psikologjike, shpresoj që të eci mbarë, sepse të humbasësh në shtëpi me vendin e fundit me 1-5, se dhe rezultati është çik tenistik, nuk ka ndodhur, por është një rezultat që Kastrioti me zhvillimin e lojës e meritoj, pavarësisht se u duk mos besus, por në fundit, Kastrioti ka pas një ekip që edhe në dy fazat ka zhvilluar lojrat mira, por ka qenë i disekulibruar nga shumë faktor, ndryshimi shumë trajnerave, dhe anët e tjera që të organizative kanë bërë që Kastrioti të jetë me këtë pikaveraj, me 13 pik në këtë kampionat, kështu që është një pik nisje, asnjëherë nuk është largë, në qoftë se do të ketë mbështetje të madhe, sepse është 4 pikë me Luftëtarin e vendit tretë, është nuk janë asgjë. Unë e thash edhe për Kamzën me Tiranën që është 5 pikë, ose Tirana edhe me Flamurtarin, pra është një kampionat rivalizues në të dy krahat, e kemi thënë shumë. Edhe në garën për titull, edhe për titull, edhe që mund të dalë, edhe vendi 6 në vend dytë, po ashtu si edhe vendi 6 mund të zbres poshtë, nuk ka diferenca shumë të madhe, kemi dhënë shumë merë, po në fundit, ajo që unë prapim e them me plot bindje, që Luftëtari është dobësuar shumë, edhe nga problematika që ka pasur në vazhdimësi se u lan qik në ares me ikjen e Shkurtës, Shkurtajt edhe Rocës, ka pas probleme në Vonesa, dhe këto kam bërë që edhe këto shqitjet e dy lojtarve kryesor të ndodhin për këto efekte,
por që gjithmonë e dobëson skuadrën edhe në aspektin fizik, do më dhe në ske lojtarët e dur, por dhe në aspektin psikologjik, kështu që janë dy faktor që kanë ndikuar direkte të ndeshja e Kastriotit. Edhe trajneri Mezani këtë thonte që unë me lojtarët që kam, luftari është për të dalë nga kategoria. Pra, më bëri përshtype e sot që po e lexoja, në bas të ndeshës, do bisedoj me drejtusit se çfarë duhet të... Por që sot ishte një vetvrasje luftarit dhe me ndeshin që unë pash, sigurisht e Kastrioti e meritoj fitoren, luajti bindshëm, luajti me dëshirë, pash një luftar pa shpirt me lojtar të ri të cilët jap të drejt trajnerit Mezani që tha që unë nuk kam lojtar për superiore. Pra, me këtë fraz të trajnerit Mezani, unë besoj që dhe me ndeshin që sot luftari zhvilloj, mendoj që luftetari është kandidat për të rënë nga kategoria. Mirë, do të mbyllim këtu diskutimin, por Superliga do të rikthehet sërish të premten, për javën e 20 do të luhet takimi i parë, ndërkohë shohim dhe ndeshjet të premten. Tirana do të presë në Selman Stërmasi në orën 18:00 skuadrën e Utës, ndërkohë të shtunën do të luhen takimet Kastrioti përballë Skënderbeut dhe Flamurtari do të ketë përballë Kuksin, ndërkohë të dielën e ardhshme do të luhen Kamza Partizani dhe Laçi Luftëtari. Unë ju falenderoj shumë që na keni ndjekur deri në këtë moment në Sport News Plus. Falenderoj shumë dhe tre të ftuarit e mi për këtë bisedë kaq të këndshme. Bashkë me mua Dalianën, shihemi sërish të ditën e ardhshme në po të njëjtën orë në News 24. Natën e mirë.